Ky është 33 vjeçari Alfons Kola nga fshati i Kallmet i Lezhës, i cili u sulmua për vdekje me thikë nga bashkëfshatari i tij Petrit Gega. Ngjarja rënd ndodhi pasdite në 1 qershorit në Bresha të Italisë, ndërsa trupi i viktimës ka mbërritur në Shqipëri dhe do të prehet të dielën në vendlindjen e tij në Kallmet. Familja viktimës dhe autorit të dyshuar të ngjarjes jetojnë në të njëjtën lagje dhe kishin marrëdhënie të mira, ndërsa motivet e krimit të rënd që ka trunditur të gjithë fshatin mbeten ende të paqarta. Autori nuk ka pranuar të rrëfejë asgjë mbi arsyen që e shtyu të kryente ngjarjen në rënd. Dëshmitarët thonë se 52 vjeçari Petrit Gega kishte ndjekur me thikë në dorë viktimën dhe pasi e sulmoi, u largua nga vendi i ngjarjes për t'u arrestuar një orë më vonë nga policia italiane. Kamerat e sigurisë rrugës Santa Maria kishin filmuar të gjithë skenën e sherrit të ndodhur mes dy lezhianëve. Fillimisht mes viktimës Alfons Kola dhe autorit Petrit Gega ka patur një debat verbal, më pas ka ardhur goditja me thikë. 33 vjeçari humbi jetën në spital për shkak të plagëve me thikë, ndërsa autori, i cili punonte si murator në Itali, u arrestua një orë më vonë në banesën e tij ku jetonte bashkë me familjen.